Ndërkaq, në orën 10, një ditë më parë, nga në zyrën e kryeministrit ka qenë kryebashkiaku i Himarës Vangel Tavo, pikërisht në momentin kur aty duhet ishte Fredi Beleri. Këtë, si e shihni këtë? Është një takim midis dy rilindasish, midis dy ajdutësh profesionist të zgjedhjesh, të vërtetuar ditën e diell, më tepër se kaq unë s'di asnjë detaj. Sigurisht është karshillëk. Unë ta bërë një më 10, e kam bërë pikërisht në 10 për të bërë karshillëk. Ata janë njëri është kryetari i bashkisë i Marës, që është Edi Rama, tjetëri është nën kryetari i bashkisë i Marës, që është Vangel Tavo. Sigurisht janë regjizori dhe aktori kryesori i vjedhjeve të 4 gushtit i Marë, dhe nuk ka asnjë çudi që organizatori dhe ekzekutori material i vjedhjes dhe i krimit të vjedhjes së votave takohen bashkë dhe bëjnë marrëveshje për të shtrëmëruar dhe vjedhur pronat e Imariotëve. Zoti Suli, e kishte menduar zoti Beleri gjithçka që ka ndodhur një ditë më parë, pra që mund edhe të mos takoj me zotin Rama, që mund të tashman këtë zoti Rama? Nuk e di në fakt, unë personalisht në ndjesinë time nuk besoja që do ndodhte kjo. Është shfaqje shumë e vogël. Domethënë, zoti Rama nuk është parimor që s'ka takuar Fredi Belerin sepse ky ka një dënim penal. Se zoti Rama është bërë vëlla me Aleksandër Vučićin që ka masakruar pafund shqiptar dhe kosovar, se ka qenë ministri propagandës së Miloševićit. Domethënë nuk është parimore. Zoti Rama është gjelati politik i Fredi Belerit. E rëmbeu, e arrestoi, e vodhi natën, detyroi që vuri një dy policë maskarenj që i montuan një çështje që nuk rias në qiell as në tokë, dhe këtë do ta shikojmë, ne do jemi bashkë në studio besoj për një vit ose më pak. Që zoti Beleri do të dalë i pafajshëm nga Strasburgu sepse është çështje montuar. Është vërtetuar shkencërisht me prova shkencore juridike që zoti Beleri nuk ka lidhje me faktin. U përpoqën ti montoni një dhe i bën këtë gjë. Dhe zoti Rama nuk mund ta takoj sepse njerëzillukun besoi e ka dhe nuk mund të takoj njëri që e ka persekutuar politikisht. Kështu që zot nuk e kam pyetur në fakt zotin Beleri që e ka menduar apo jo, unë besoja që zoti Rama do ngrihej në lartësinë e detyrës. Personalisht mendoni se do takoheshin? Unë kam menduar që po do takoheshin, duke ditur që kryeministri i një vendi duhet të jetë i përgjeshëm sepse ai nuk është aty si Edvin Rama person privat. Aty është si përfaqësuesi i shtetit shqiptar, ka detyrime, ka obligime, duhet të vetë japi llogari për aspiratën më të madhe që kanë shqiptarët për të bërë pjesë e bashkimit evropian, duke qenë një vend që jemi në mes të Evropës dhe zoti Rama është aktori dhe fajtori kryesor që Shqipëria nuk është në Europë. Dakor, dhe për çështjen e Strasburgut kjo mbetet për t'u parë, do jemi sërish të bashku këtu zoti Suli. Pa diskutim që po. Se çfarë vendimi do të merret për Fredi Belerin. Edhe diçka, si ishte për Fredi Belerin rikthimi i tij në Shqipëri tashmë si eurodeputet? Po nuk është ere parë. Do të pyetje sepse nuk e kemi këtu Fredi Belerin, ndoshta nuk na jep mundësin për të. Po, ata janë kanë akoma agjent. Po, ishte një rikthim normal në vendin e tia, do me thënë zoti Beleri dhe të gjithë. Po, kemi parasysh si çfarë ndodhi me Fredi Belerin gjatë gjithë vitit kaluar dhe tashmë rikthimi i tij krejt ndryshe në një tjetër status. Po, pa diskutim që po në një tjetër status, të cilin nuk është çike zezë për ta thënë, duhet falenderoj zoti Rama që sepse e arrestoi dhe e rëmbeu zoti Rama dhe zoti Beleri. Ja, dini këtë nder atëre. Nuk ja uroj njeriu këtë ndër realisht të bëj 16 muaj burg edhe të bëhet, as zotit Beleri sigurisht 6. Vetë tha të, fal. Jo, ishte humor i zitha. 16 humor i zitha dhe krimi. Po, 16 muaj burg janë të tmerrshëm për këdo, nuk i urojnë askujt dhe sidomos kur i bën se ti e mendon ndryshe nga një njeri tjetër. Të persekutohesh për mendimin dhe të persekutohesh se ti e bërë mbrojtës i të drejtave dhe më tepër se sa të drejtave e bërë mbrojtës i pronave të Imariotëve dhe i lirive themelore të njerëzve në botë. Sepse gjithë historia, pavarësisht se ne na intereson juve si gazetar për shkak të klikimeve apo sepse marrëdhënia Shqipëri-Greqi mund të shesi apo hade bade gjë, kjo është një çështje e pastër vjedhjes pronash. Ne, zoti Beleri, PPD-njësi dhe Omonia dhe Opozita e Bashkuar janë bërë të bezdisshëm për zotin Rama në momentin që ne i kemi kapur Olta Gjaçkën me Artan Gaçin duke vjedhur.